Sara Lati, me familje ka serra për shëndet dorat, duke të shuar i salë zime në malë familjar. I për shëndet i dhe njëri më sërë të ndëruar, vjena dhe në gara marshi që mbram me familje, duke të shuar shdo të mirë, pasaj të tërdojmë me për shëndet i dhe pra për rrëthin me të ngusht familjar. Ajde! Thank you.
alzi le mani sopra di te. Thank you.
Ne pa mi je prašena dvorao, to bi ne šruva. Što te nije? Pa se ljudi izvore, gdje je tjera na budu.